Ukraina po përdoret për të krijuar kërcënime kritike ndaj sigurisë së Rusisë, duke injoruar interesat etike të Moskës. Kështu është shprehur presidenti rus Vladimir Putin në seancën plenare të ditës së tretë të samitit të BRICS. Sipas tij, ata që duan të shkaktojnë një disfat strategjike Rusisë nuk e din historinë e vendit dhe sipas tij, këto janë llogaritje iluzore. Ata nuk e fshejnë qëllimin e tyre për të shkaktuar një disfat strategjike vendit ton. Unë sinqerisht do të them se këto janë llogaritje iluzore që mund t'i bëjnë vetëm ata që nuk e njohin historinë e Rusisë dhe nuk e marrin parasysh unitetin. Forca e shpirtit të popullit të saj është krijuar ndër shekuj. Putin shtoi se Rusia prezantoi idenë krijimit të një sistemi sigurie të barabartë dhe të pandar në Euroazi dhe theksoi se ai duhet të formohet mbi një bazë gjithëpërfshirëse dhe jo diskriminuese. Bëhet fjalë për opsionin e garantimit të sigurisë, përpjekjeve të përbashkëta, stabilitetit autentik dhe krijimit të kushteve për zhvillimin paqësor të gjitha vendeve dhe popujve në kontinent, shpjegoi presidenti rus. Ai theksoi se është e nevojshme të zgjerohet prania e vendeve afrikane në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, liderët e të cilëve u mblodhën në samitin e BRICS. Kina dhe India u shprehën në favor të paqes në Ukrainë, pa e përmendur Rusinë si përgjegjëse. Tre parime nevojiten për të qetësuar situatën në Ukrainë sa më shpejt e jetë mundur, tha presidenti kinez Xi Jinping në fillimin zyrtar të samitit. Asnjë zgjerim i fushbetejës, asnjë përshkallëzim i luftimeve dhe asnjë provokim nga asnjëra palë. Kryeministri indian Narendra Modi kishte theksuar më parë se ai mbështet të gjitha përpjekjet për të rivendosur shpejt paqen dhe stabilitetin. Ukraina interpretoi deklaratat nga Kazani si një shenjë mungesës së mbështetjes për pushtimin rus të Ukrainës. Samiti i BRICS, të cilin Rusia u përpoq ta përdorte për të ndarë botën, ka treguar edhe një herë se pjesa më e madhe e botës qëndron me Ukrainën dhe përpjekjet e saj për të arritur një paqe gjithëpërfshirëse, të drejtë dhe të qëndrueshme, tha Das në Ministrinë e Jashtme në Kiev.